Cu këtë rrugë me na bon me tëna kushtet si onë. Ta kanë thonë e bojnë me tubacione, me të gjitha kushtet, ta kanë orë vetë me qiti asfaltit. Tash, aja asfalt ne nuk na duhet gjonë, sepse i mullën të gjitha këtë gjonat tjera, asë nuk punojnë tubacionet, janë mushë edhe atë pusetat, kështu si nuk na duhet gjonë një kjo punë si kanë dosh me bosët. Për që kanë orë, sa? Ta kanë orë për asfalt, tonë vetëm për asfalt. Na për asfalt po bon tjera, po bon tubacionet, po bon Po i pastrua ato, na nuk na duhet gjo, se na blokot nesër, duhet me prishton, as kanë fut ujnat në për shpia, vina ta e prishin, edhe herë na kanë prish ata ujësilsit. Ato nesë na duhet gjo, kur ta prishin për gjivane e prish, të prish, ma mi mos më mashtu hiq. Unë jëmë banor i kësaj lagjet, jëmë të mzabelej. Na ko arsët një firmë për me nashtru këtë rrugën, këna fol me inxinjerin, edhe këna vetë që do të bënin këtë rrugë. Ne nga ka thonë, do të gërmojmë i tje, edhe do t'i shjesim ziftit. Si përfundimisht, na i kem thonë që ju mos vazhdo një punë. Kanë morë përfajsuosin e bashkis, kordi përfajsuosi bashkis, kom folë gojarisht me to, edhe i kom thonë, në këtë gjenje se o kërë rrugë, e me që do një me bo ju, me i nëllë pezullimet se na përkese këna. Na, ona bo një ma mirë, mrena sëndoarteve, me ujna, me kanalizime, ose e me nërqim, ose mos u mërë në hiq me këtë punë, na leni një shto, 30-30 vjetë si këna nej, edhe të lomë këtë punë e mos të mërë dhe ma për ta. Këna rata është 30 vjetë, ka në orë me në godit rrugën, për ta thonë dëna me bon vetëm asfalt, pasi se në tjetër. Na për qakullë dhe për një shtu e këna, pëse në si të gjithi asfalt, me në lanë ujtë të dera në këtë e mund. Na kena dalë tre kate, tjetë janë në punë, për tonë rrugica, kena rrë da kortë mërëmë, se në mdelë, për mos me e shtru një të kushtë, si thonë ata. Na ma mirë rrime dhe 10 vjetë, 15, e dhe lamë një shtusja. Për kesh, së të në duhet gjionë, me shtru një të zift, ujtë me jo në arë tonë të dera, që në duhet? Drita jo, tha. Ujtë në të bëjmë, ujqizin se kanë futë kërkun, kanë vunë një të puseta, si me kanë vorë, dresit i leksi duhen, zhjus një rrugë se kanë bëku me to, Kjo vesh me i bon shkëll e shkoj me në trinë. Ma mine lam një shtu sinjale, jenë në regu. Vakten e dim se së bojnë zemë. Kur të njëset, bojnë si kush, ose mos të njësi një që. Numër 5, në këshillin bashkjak, unë në fakt edhe gjatë fushatës zgjedhore që kena pas, i kam prej këto rrugica dhe kemi vlerësuar që një prej rrugicave që ja vlente, t'i dërgonim një kërkesë zyrtare, për rekonstruksionin e kësaj rrugë ishte pikrisht kjo rrugë, kjo lagje që ndodhemi sot këtu. Në fakt me datën 18 tetor, unë kam dërzu tek zyra protokollit në bashki me numrin 15003, një kërkes këshillit bashkjak dhe kryetarit të bashkis Zotit Benet Beci për rekonstruksionin e plot të rrugës Suka Akunorës. Dhe në fakt, edhe në shkresën që unë kam dërgu, thuhet që të përfshi në buxhetin e bashkis për vitin 2024, rekonstruksionin e plot me të gjithë parametrat e nevojshëm, si që janë rrjeti inxhinierik nëntokësor, kanalizime të ujrave të zeza dhe të bardha, asfaltimi dhe ndriqimi i kësaj rruge. Kjo është shkresa zyrtare që kena dërgu, së bashku me firmat e të gjithë banorve që kanë kenë të shoqërume edhe me fotot përkatëse të situatës e kësaj rruge. Në fakt, si kjo rrugë janë ndërtu edhe rrugë të tjera, sepse këto janë rrugët e fasadës, këto janë rrugët e propagandës, këtu është e nevojshme që të bëhet ndërhyrje e plot, jo vetëm këtu, por në shumë rrugë e rrugica të qytetit të Shkodrës, por tashmë që po na trumpetohet ardhja e fondit shqiptar të zhvillimit, mundohen që këto rrugë periferike të Shkodrës të bëjë një fasad dhe një propagandë sa për të ardhur kryetari bashkisë këtu për të bërë sa foto e video si kur ne po punojmë, e që në fakt, po shfrytëzohet fondi shqiptar i zhvillimit vetëm për të asfaltu këto rrugë. Kjo nuk është e drejtë, banorët e Shkodrës nuk meritojnë mashtrim, prandaj bashkia Shkodër të marrë seriosisht dhe atë buxhet që është miratuar, ta shikoj mirë dhe investimet që të kryhen, të bëhen jo në mënyrë që të prishen pas tre muajsh, por të jenë investime afatgjata që zgjasin me vite, sikur se janë bërë edhe rrugicat e tjera të rajonit numër 5, që janë bërë në vitet e shkuara brenda të gjitha parametrave të kërkuara të rrugve europiane sot.